është agjenta e liderëve shtetëror, si po shënohet dita e shtirimit? Faleminderit, ashtu si që that, çlirimin dhe paqen e lidhi kryeministri Albin Kurti, i cili tha se pas çlirimit vjen paqja dhe se Kosova tani është shtet i pavarur, fal të gjithë kontribuesve që në vazhdimësi historikisht i kanë kontribuar shtet formimit të Kosovës. Për këtë arsye, liderët e shtetit i kanë zgjedhur disa prej figurave më të rëndësishme që ti përkujtojmë pikrisht sot më 12 qershore, ka nisur ditën me omazhe tek varrezat e Ibrahim Rugovës, ish presidentit të Kosovës dhe ish veprimtarit Adem Demaci, më pas kanë shkuar në prekaz për omazhe tek memoriali i familjes Jasharaj, kurse tashmë posa përfundoi edhe aktiviteti i radhës tek plaka përkujtimore e ushtarëve të rënd të forcave paqëruajtëse të NATO-s, të cilët kanë humbur jetën këtu në Kosovë. Të tre liderët e shtetit i falënderuan dhe i shmuan lart kontributet e të gjithë atyre që kanë dhënë jetën e po ashtu edhe në vazhdimësi kanë ushtruar presion që Kosova që të pavarësohet, qoftë politikisht, qoftë ushtarakisht, dhe thanë që falë tyre tashmëni e gëzojmë lirin duke i falë kontributet dhe falënderimit edhe ndaj forcave paqëruajtëse të NATO-s dhe sikur se që bën homazhe këtu tek plaka përkujtimore. Do të ketë edhe aktivitet atyre shtetërore sa i përket nderimit të kësaj dite 24 vitorit të shtirimit të vendit, cilat do t'i transmitojmë në edicionet e radhës. Mirë, Haris, faleminderit shumë për këto detaje që sollët.